O stres. Po. Aktualitet. Se ti e Gjo, qa eksperiencë pa dhe ti me tërmedin, se po flisim pak për tërmedin, Vlashko. E mba mend apo ke qen? Pa tjetër që mbaj mend, jo, pa tjetër që mbaj mend. Jo. Mos kishe pirë pak. Do di që parë më para 6 vitesh. Jo, okay. Ka dollë para i viti. Po, okay. Ishte fatkesia më e madhe që kemi provuar ndonjëherë për herë të parë populli jon. Sa sto vitet e fundit. Po. Shqyrë që e kalum. Po, tamam. Po si e prietove ti, kush e çapo? Se ke qenë gjumë me popullin, prandaj jo kota bëj këtë pyetje. Stresi realisht ka qenë nga atë vetmit. Nga të pak njerëz që kanë qenë në përto zonat e rënuara. Si e prietove, ku ishe ti? Në momentin kur isha me shokët e mi, në një klub nate. Gjithmonë me shokët, gjithmonë klub. Po, edhe është momentin që ishte një moment në atë lloj orari që ra që unë i bëj gëzuar. Edhe miku kota kësu. Po. Moment që shkova në tavolinë për t'i bëu gëzuar, tavolina mu s'postu këtej, sepse ishte ajo lëkundja dhe ishim minus 1. Oho. U te klabi. U direkt. Po. Edhe ndodhi shpejt. Mendove që t'i kishe nga alkoholi, apo e besove që ishte tërmet? Dhe ti isha unë për shumë të mikë të tavolina, thjesht do kisha derdh gode në alkoli dhe do shtrijesh. Pak kam fi pak. Ja, unë s'fi alkol shumë pak. E di. Pa e dim të njojim. Nuk di alkol fare, po. Po shumë mirë, ja, bravo të qofë stres. Po për festat e fundëntorit. Në vitit? Jo, fundëntorit. Fundëntorit? Po, 28-29. Për gjitha që bëjmë patriotin në për Instagram. Në dy dit, ose në një dit. Rëndësi ka... Pas 12-ës. Pas 12-ës, zha, Shqipe! Pas 12-ës. Unë nuk jam asë atyre publikimeve për i së të nëntorë, unë kam vetëm i shprejë, a i që se do atë dhe unë e vetë, nuk do asë nënën e vetë.